Bujqit po eksportojnë në Beograd. A e dini u çfarë po eksportohet? Ja u them unë. Po eksportojnë plerat kimike të oligarkëve të Rams. Se ja është lista. Është të vërtet. Janë rritur eksportet me Serbin 30%, nga cilat 20% janë eksportet e plerave kimike. Të depozitura në Shqipëri, me çmimet larta fermentu i kanë bletë dot, dhe këto i rieksportojnë, dhe ky është eksporti shqiptar. Ne s'prodhojmë as një kilogram, as ure, as nitrat, as një nga këto më. Kurse eksportet, importet serbe në Shqipëri janë rritur me 250%. Janë rritur pra me 2.5 herë. Në një harë kohor, 2 vjeçar. Ndaj dhe sot kolonja është në rrezik. Kombi vet është në rrezik.